Për destruktivitetin e Serbisë, rreziqet eventuale dhe veprimet jo demokratike të aparatit të saj shtetëror, foli kryeministri Albin Kurti në pjesën më të madhe të fjalës hyrëse në mbledhjen e qeverisë. Teksa bëri krahasime ndërmjet metodave të friksimit dhe torturimit nga Serbia me ato të presidentit të Rusisë, Kurti tha se shteti i fqinj po vjen me veprime në kundërshtim me marrëveshjen e Brukselit dhe shtojcën e ohurit. Serbia, megjithatë, zgjedh pothuajse çdo gjë mbi zhvillimin e marrëdhënieve të mira fqinjësore me ne. Ajo në vërtetë zgjedh sulmoi Kosovën, ashtu siç ka bërë me datën 24 shtator 2023. Në banjës të Zveçanit, e pastaj ta mbroj nga burgimi kryerësit e kësaj vepre terroriste në krye me Milan Radojčić. Pa dhënë detaje, kryeministri theksoi se qeveria është e angazhuar për heqjen e masave ndëshkuese nga Bashkimi Evropian, të cilat sërish i vlerësoi të padrejta. Pasi dha vlerësimin e njëjtë me Kurtin lidhur me masat, ministri Elbert Krasniqi nuk tregoi nëse për heqjen e tyre kërkohet dekreti për dërgimin e draft statutit të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe në gjykatën kushtetuese. Në mbledhjen e 182, qeveria rishpërndao mjetet financiare të mbetura nga mbështetja e BE-s për krizën energjetike, duke ndarë 11 milion euro për subvencionimin e energjisë elektrike për familjet e cenueshme. Po ashtu, ekzekutivi ndau 287.000 euro për strehimoret dhe organizatat jo qeveritare të licencuara, të cilat ofrojnë shërbime sociale dhe familjare. Të ndahen mjetë të shtesë në mënyrë që të mbulohet periuda spaku për se cilën për tyre deri në muajin prill, në mënyrë që të lejohet kohë mjaftushëm për shpallin e thirjes publike, cila pastaj është në kuadër të financimit të rregullt përmes buxhetit për këto organizata. Qeveria emëroi antarët në bordet e drejtorëve në ndërmarrjen hekurudhat e Kosovës Trejnkos si dhe në kompaninë rajonale të ujësjellësit Mitrovica.